أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. الله نفالندروين برتي فالي دنديم كركوين كن الله سبحانه وتعالى وزن رغنتي تدريت نكا كشة هم نرسات سيدنا لنت هم برنكا كشة وزن رغنتي تدريت I dërgojmë salavatet Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes të pastër, shokëve të ndershëm, dhe të gjithë atyre të cilët ecin dhe ndjekin në rrugën e tij me përpjekshmëri. Më lejoni në radhë të parë të përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhennetit, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duke lutur Allahun me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përsosura, që këto minuta të cilat do t'i kalojmë së bashku Allahu subhanahu wa taala ti bëjt të bereqetshme, të begatshme dhe kur dalim para ti të na peshojnë peshoren e veprave të mira. Kapitulli i radhës që autori librit ka rëndit është ehemijetul edeb wa shiddetul haxheti i lej, rëndësia e edukates dhe nevoja e madhe për të. Rëndësia e edukatës dhe nevoja e madhe për të. Me të vërtet, edukata pas besimit është një prej stolive më të mira që ju ka dhuru besimtarit. Edukata është një prej stolive më të mira që i dhurohet besimtarit. Për atë, dietarët kanë thënë, edukata lavdërohet nga çdo gjuhë. Edukata lavdërohet nga çdo gjuhë. Është e stolisur, është e zbukurume dhe lën kujtime të gjata lën mesin e njerëzve. Edhe ajo mbet ndërshej ku i përmendet mesin e njerëzve. Edhe ne jemi gjithë dëshmitar prej historisë islame, prej atyre burave të mëdhaj, duke u nisë prej imamit tyre e imamit ton që është Muhammed Mustafa s.a.s., pastaj sahabet, pastaj shokt e sahabeve, pastaj shokt e shokve të sahabeve. E kështu gjenerat pas gjenerate, që historia islam është estërmbushur me shembuj sot edukum kanë qenë, e sot bekum kanë qenë, radiallahu anhum e gjmain. Për atë, nevoja e një personi për edukaten është do të thotë shumë e madhe. Dhe njeriu ka nevoj që ta edukon vetë vetën e ti, ta stolis moralin e ti me edukat, të ketë edukat. Dhe njerëzit zoten dalohen, njerëzit dalohen si pas edukatës. E ki po, kohën të anë kërën i njeri i pa edukum, i që ka i pa edukum që kjo, përna? I pa edukum. A kjo tjeti, kër është i edukum, dhe, a, ma shala, djali mi, vashala, isha dhe i edukumish. Kish edukat mirë. Dhe më thonë, këta që ka e thamë fillim, edukata lavdrohet nga çdo gjuhë. Nga çdo gjuhë, lavdrohet ajo. Për atë tash kemë me kuptu, sa i kanë një për rëndësi, që që kanë trajtu këtë çështje të parët tonë. Për atë, është thënë se edukata e njeriut, mirësjellja e njeriut, është adresë e lumturisti. Është adresë e lumturisti dhe është shpëtim për ta. E kundër të eksaj, mungesa e edukatës, qka është? është adresë e dëshprimit dhe mjerimit ti. Njeri i pa edukum, qka? Hingjuna me njerëz, e ndarkon vetën, edhe kjo bot adresë e mjerimit ti. Mjerim dynja për balkuj, njerëzve edhe mjerim kur del nesër para Allahut, Subhanahu wa ta'ala. Për atë shëriati Allahut Subhanahu wa ta'ala, gjithësish Kur'ani,
Edhe sunneti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i kanë japur rëndësi dhe ka plot shembuj të edukatës të mirë edhe të edukatës së keqe. Autori i librit përmend dy shembuj. Shembullin e parë e përmend rastin që ju besoj që e njihni gjithë tregimin e tre personave kur kanë hyrë në shpellë dhe kur ka ra shkëmbi dhe e kanë zonë do të thotë hyrje në shpellës. E dini ju tregimin që është përmend, atëherë kanë thonë nuk kam na shpëtu Allahu për kësaj gjendje që jemi se cili prej neve le ta përmend nga një vepër të mirë që ma të vepër me ndërmjetësu të Allahu subhanahu wa ta'ala që Allahu me e na largu këtë shkëm prej shpellës që me dalë. E ju e dini, kjo ka të bëjnë kapitullin e të vësullit, që të vësulli është prej pjesë e akides, ndërmjetësimit është e të vësullul me shërur, se ka ndërmjetësim, legjitim, që Allahu na të regon atë vetë në Kur'anin fam lartë, po ka dhe ndërmjetësim të ndalu që shbojnë vorazhit të vorët, a ndërsa besimtari, edhe kjo është e kërkume, që me ndërmjetësu të Allah subhanahu wa ta'ala për çështjen e ti me veprën e mirë, si për shambull rasti konkret. Një për këtën e treve, që tha unë e kam një kope, tha, me bagti, qumështin kur e marë, tha, mas partë e qëjtë nana dhe të baba. E qëjtë nana edhe të baba, pas të ju shëjtë, familjen edhe tha, o zëtë, nëse këtë punë e këmë bo për ty, në largo këtë belen të dhe nëemi, levizi shka, shkëmbi pak. E dhe një të rëgimin, tash është hadithi, i kojshën për sështë vakti, tash s'kem vakti më undalë, në ta. Kjo e rasti shka dhe më thonë që, edukata e mirë, mirësjelja e mirë, e mas parti mirësjela me e mirë është me kanë, me familjartë, me të afërtë, me nanën, me babën, pas ta i vinë, pas nanës, babës, kush vjenë? Kush është vjeni maj afërt pas nanës edhe babës? Gruja. Pas grus? Fëmija. Pas fëmive? Vlau. Vlaznit. Motrat. Ta një vitë që shtu më rëndë shkojnë. Qëta jonë? Ama që kjo është gjeneza e familjes. Nana, baba, nana. Gruja, fëmija, vlaznit. Sot që është? E para? Gruja. Pas ta e dyta? Gruja, pastaj e treta, gruja, pastaj e katërta, gruja, pastaj e pesta, gruja, pastaj gruja, pastaj gruja, pastaj gruja, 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 me të gravë, vëtën. Da nuk po fla, nuk po thrasim, se këto, këta që na përcilim prej kamerës këndejna, vëtën mundet dikush me i mara dhe që shka në marak, tak, tak, me i këput, po laso kemë gajle, dikë pusin, se te kemë ramja, se cilë e bën punën e vetë. Na nuk përthrasim që mësë musilbin me gratë. Ja, ja, pa gratë e kanë vendin e vetë. Ja, ja, gruja ka vendin e vetë. Gruja kur së mundet me e pas vendin e nonës. As vendin e babës. Së mundet me e pas, apëto. Se se ka le... Kur të qetë ti grunë në vendin e babës edhe të nonës, ke e ke qitë në vend gabume dhe kime pas të lashe me ta. Pasha Allah të lashe kime pas me ta. Së ki mur hatu me ta. Se ke unë në vend gabume. Kja të që është? Pe marrë është një shembul për me parathru që du me thonë. E ose, ato që ka e thashe kjo është, po, pe përmendin si shembull. Në autobus, kur të hypë personi, autobus i ka, zakonisht i ka 50 ullëse. Edhe ullëse e shoferit, edhe kondukterit, jonë 52. Me bo me ullë, me bo me ullë udhëtarin vend të shoferit. Atero, bingo. A din me i gra autobusit, as din. Me e bo me qëllu, zëtë i nërë që din me i gra autobusit, të bërë në qafë, i mbytë krejtë. Qështo është kur të ndrohën vendë, se Allahu, se cilë të sendja kalon vendin e vetë. Baba e ka vendin e vetë, nana e ka vendin e vetë, gruja e ka vendin e vetë, e vladë, fëmija e kanë vendin e vetë, vlau e ka vendin e vetë, mijja, tezja, holla, doja, krejtë. Ama, rohman ka ja rabë, o zëtë në mëshira. O zëtë në më shërën që farë kohë e tujmë. A është e logikshme. Allahi nuk e pranën asë një mendje e shëndosh që me je për parësi dikuj tjetër
para nonës edhe babës. Me ka si unë ka bëjto para nonës edhe babës. Se tash në shqiptarë kemë që baba, nona. Jo, para nonës edhe babës. Nona o para babës. Du të me dashtë ma shumë se babën. Tri herë, po kjo nuk rënë kuptan që du të me respektu babën. Para me do, nënë mëj ditë kanë bëjtë barkë. Nënë mëj ditë është kopërcatë që thojmë na me ty. Sahar ti ki leviz, ja ke prish gjumin. Sahar ajo kanë ndje nevoj me shku, me ushqy me diçka, ti ja ke prish atë shije. Nënë mëj ditë, edhe kur ti ki leviz, edhe asaj, ajo kanë di dhimbje, ajo u gëzu. Kur ti ki leviz në barkun e saj, ke gjujt shkelma, ajo u gëzu edhe i ka thonë të afrme, që po leviz. Ka ndonë do shtë ati mos me leviz, o shqetsu ajo për ty. Për Allahum për të pesë, a i jepet për parësi dikuj para kësaj. Ja, o Rabbil Kabe, jo pasha Zotin e Qabës nuk jepet. Nuk jepet për parësi, ja, u tanë. Sa Allahu subhanahu wa ta'ala e ka afru respektin ndaj prindve me adhurimin ndaj ti. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya. Wa bil walidaini ihsana. Fat Allah e ka bo farz për ju ju me adhuru Allahun. E me prind mu si lmir. Wa la takul lahuma uffin as uff mos i thoni. Wa kur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. O zot. Thuaj, o Zot, më shiroj që të dëtë si kurse ata me edukun më kërin isha i vogël. A di më që farë haki kemë përbalë prindve. Ka plot pej neve që i tash në shtatë dikuj ka i ka vdek nana, dikuj ka vdek baba, dikuj ka ndek dëtë. Ama njëri u pa e humë ndonjonin pej prindve, apo pa i humë prind, nuk edin këtë dhimë, kjo o dhimë që nuk dihet mu përshkru. Kush e ka përjetu, e din sa e dhimshme është autën. E din sa dhem, vallaj dhem shumë dhem. Vallaj dhe me shku tashmi ju thonë, këtyne që i kanë hu prind, mi thonë, qa bon ti me e këthy babën edhe në onën? Thot, i epi gjitha me e këthy. Gjitha. Ndërsa ti që e ki në onën edhe babën, qësh silësht ti me ta? Ndërsa ti ku i qahët zemra e ti, ma ullë veç për balë me ndi erën e babës të me ndi erën e nanës. Se era i vjen edhe nanës edhe babës i vjen era, kanë erën. Allah e era e ty në është me e mirë se era e miskut. Allahi billahi të Allahi. Lumja i që e din vlerën e lumja i që i ka gjallë. Ti që i ki gjallë nanën e babën, rritë e komë të ty në, bë një hizmet. Kur ata kanë kërkesa, përgjyshu kërkesa të tyre, andërsa ty që t'ka vdek nana e baba, bëndua për ta, lutu për ta. Jep dishka për shpirtin e tyre. Jep dishka sadako, mësu bëk këpranc. Jep dishka për nanën, për baben, leni shejnë dynjo. Leni shejnë dynjo për ta. Shej falenderimi që ata kanë bo mund për ty. Allah e kem hak. Kem hak shumë, vëllaj, qatë shumë duhet me folë për këtë temë. Pasha Allah, duhet me elon këtë temë tash, se kjo pona ndërlidhet, po, vëllaj, kem hak shumë, edhe jena në krisë të madhe. Ndështë ta, insha Allah, Teala, do t'i vjen rendi me mbajti një ligjerat rëndësia e respektimit të prindve, edhe pasojët e mës respektimit të prindve. Për atë arsy, shqyqen këtë përsan, e bëri puna e mirë, e depi i ti, edukata e mirë, mirësjeli e ti, me prind e ti, bëri që me shpetu qka prej belas. Të njëjtë në ko, tjetër tjertë belaja apet me nanën. Ja Allah, nana, nana. Gjurejgji, e diri jo gjurejgjin, rastin e gjurejgjit. Ishte në kasollën e ti, në kasollën e ti, të bo namaz. Jo të i bo gjina Allah, namaz, namaz. Të e madhru Allahun, ty për ullë Allahut, ty në nështru Allahut, nana e thiri, o, Gjurejgj, a i su përgjegj,
Namaz tha, ati përgjigj na nanës, ata vazhdoj namazin. Nanë, tha, pe vazhdoj. Nana vetë ja boni një kundërdo. Ja boni një kundërdo, tha, mës dalë shpejksoj dynjoje, pa u akuzu në moralin tënë. Erdhë një lavire, e akuzoj Gjurejgjin, se kure pëtën bashkë qytetarët e saj, me kone ki këtë fëmijë, tha me Gjurejgjin. Ata thonë, qysh? Qaj që në kasollën e ti tënë ditën e gatë, veç pa falet e pe adhuran Allahun, shku një arën unë kasollën, jarën unë krejt, faltorën ku falte Gjurejgji, edhe e morën edhe i thanë, te kështo, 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 tha qka bre, kështë dike i shkreti? Tha kjo po thotë që këtë fëmijë me ty, tha ama fëmijë këto. Edhe kjo një për mrekullive, një për i fëmijëve, ju e dini, ka foli Isa, ale i salam të qenë mbjek, po ka foli edhe këtë fëmijë e kësaj, lavires, tha ja vendosi dorën Gjurejgji, edhe tha fal, tha kusho babajt. Foli fëmija, tha babajt, tha është, tha bareu, qëbani. Kore pa në populli, u qunë, tha këna me ta mbaru një faltore për arit. Tha ja, ja, veç këtheni që shoko zdoj për arit. Ama enzoni, ne me nanë, s'kujdesi dashurem, kujdes. Edhe porosi për nanat, o nanë e mirë, e dim që lodhër, e dim që ki telashen shpe, me në reshpin, me bo buken, me i vesh, se keqë shto na. Pa ka në zemonin ta në kushtë që qëtë mi e bdorën nanës, apo burat, tuk e unis për me, unë e bom, hej, zotë për bison, për veti, për Allah, jas, zotë për nisa në këtë punë. A rësulli kushtë o konë? Na sot me bo mu që dikush me indimu gruz vetë, edhe me bo me ardhë që shë janisin me njëherë, ma sport i rejthin në shtatë. A, ja ki bo nanës? Ky i shkreti, pos njeri burë, pra no, debeli qitu, dahabin dembel, po donë mundre, se feja, që feja, që ta në bëdoj me edukata në shkolla, edukata në shkolla, mësim besimin në shkolla, se një njeri që nuk i ka marë këto edukata, këto etika për prindve ti, i plëtson shkollë, kërën shkon shkolla tje, ndigon se feja urdhëran qka, i të regon në fejë se Rasulli s.a.s. ka qenë buri burave, e ka fshi shpinë vetë, i ka harnu teshat e tina. I ka kry punë që kanë bo familje ati ka bodaj. Para me ndohë zemolin ta, veç para me ndohë bodaj, me bo me nëzon me kecele. Që që i thonë, se s'po përkujtu ota e farë gratë që i qesin. Ja sa emë në cilë dinë, zotin a falda, bodaj. E ato me bo me qitë, për parsen. Me bo me të po vlamë për parsen. Pas ka bo për veti. Shqiptarski, shumë bisteqet, me njerë. Jove s'ka bo për veti, abdëm. Jove se nuk jeti buri burave, ti nuk jema burë se Muhammed Mustafa e s.a.s. Ti nuk jema burë se Muhammed a.s. Kaj rukon, ka thonë, maj miri për juve, është taj cilë, maj miri për kanë? Për familjen e vetë. E ka thonë, maj miri në mesinu për familjen të eme. A, mama, netë, edhe këtu kujdes. Ta këtë këtë qa kopish, qështu herë kështu, prej e ujës. Ja kujdes dhe ka dalë do ekipoto, jo në zebolin tonë, kitë kanë merak. Do gra, unë e po flasë për gratë e mira, të dukume, që i tutën zotit, jo si të folë hoqë, e ki po, është të nëmbush interneti me muhabetet hoqëvarve, tuke i respektu gratë, mirë, abdon, po a ka be hoqë, në i dërës mi thonë grave, respektojnë mërë burat, abdon, se e ki gjennetit dë lidhu me burin të ndëki. A ka një dërës hoqë që nga të regon neve, respektimi i burit, të drejtat e burit se nga mbytet me drejtat e grave. Nda sa ka tut bre krejta u tanë. E ta një dadin që kanë merak, vesh i dalin, të marë. A e haron se e ka gjennetin e lidhu me burin e vetë? A e din vëso për kërë që din s'pe përmendin, shpejt për përmendin. A e din që burin me qeni dëvoqë, me qeni burin mirë, muslimoni mirë. Gruja me bo mos me konë shumë, e jep me mbas i badetit. A e din që hinë gjennet edhe me burin e vetë? Hinë gjennet au tanë. Që farë privilegjë bërë? Hinë, në gjennet hinë, në gjennet hinë. Gruja, hinë gjennet me burin e vetë. Në gjennet hinë. Edhe buri, a hinë me gru në vetë? Edhe me bu gru në vetë hinë. A përshë që du të me rrëdjo një tjetërin? A përshë që du të me kujdeshëm një tjetërin?
Jo më rebelun për balën e tjetë. Jo buri me shfrytzu autoritetin e ti, mi hypën qafë grus. Po as gruja, më shme shfrytzu lirin që buri a jep, mi gjytë burin qafë. Dytë dytë me të të zotit. Edhe nuk regulohen raportet mes dy bashkëshortve pa e të zotit. Kretë problemet kur vinë, pasha Allahun që është një. Më ullën qëtësi me këshurë. Njoni për tëne i kanë hypë haramit. Ose dytë, ose njoni për tëve. Ose dytë, ose njoni për tëne. A si kurse kërshën beqenë musliman të mirë. E mi pas shembul, parat, muslimania e mirë, e ka shembul Aishën radiallahu anha, e ka shembul Khatijën radiallahu anha, nuk i ka shembul këto daldismet, shkom pas Aishës, shkom pas Khatijës, e ndjek moralin e Aishës, Khatijës radiallahu anha. Kjo është, këto janë modelet që du të me ndjek, modelin i muslimane, një muslimane duhet të jenë gratë e pejgamberit sa më radhë parë. Pas taj që ka vinë, që ka vinë pas. E pove e shqove, rasti i parë, e bëri me shpetu prej belans, mirësillën dhe i prindit. Rasti dytë, mirësillëja ndaj prindit e bëri qka më u prej kënderin e tijë, pësa ishte i pasër që Gjurejgjë ishte i pasër, me i pasër se ujë. Po, akuzu pëse e nëzoni, ne ma për atë arsy, apet për thamë porosi për nanat tona, për motrat tona, mas ne më ne. Po të me përmenda dhe këta dhe po të me përmbyll, me këta po të me vazhdu, se që që akum njësë në kështu, sot i boftë rahmet, po shë që kemë thonë njësat, është ligjerat, është të e njëri Sudejsin, imamën e qabës. Nana e Sudejsit, që që fa muslimon e mirë kënë. Nuk dhja o gjallë, nështë a ka vdekë, se këj bol vjetë ka bo burë. Na fëmi e më konë kërë e ka njësë, kërë kënë imamën qabët, ashtë duhet me i pasë disa vetë, ndështë ta dhjështë nga 16 dhe sigur t'i ka, mos i pasë të dhe ma shumë. Ladim, po që aty t'i ka. Ama të regohet, thuhet, se kërë ka qenë i vogë i Sudejsi, ka qenë shumë fëmi i fështirë. Problemagji. Thot, sarë këmë bo të lashe i këmë bo në shpinanës, thot, më bëjke nana, thot, doathe ke, Allah i të bofti më më qabës. Thot, Allah i të bofti më më qabës. Kur, thot, së më ka malku nana. Sarë i bëjshë asherë, thot, ke, o, Allah i të bofti më më qabës. Ta është leqë i më më qabës, po është mëfti i dy haremeve. Mëfti i dy haremeve. Qabës e të Medinës. Aj që i përcaktan imam të kush ka me dalë në vakët e mu fale, krejt edhe i mbikëqyra ta është, Sudejsi. Kur ti teket? Ndash qabe, ndash Medine. Doaja kuj? Doaja nanës, atëroti nanë. Bën doa për vladit nanë. O, zëtë, Allah të bëhë të kajrit. Qka? E të thef, zëti qabe. E pisi keqa o talë. Aj tani, kur vjen e ka thujt dorë. Ja, e thirë burat, mëse ka thujt dorë. Për që pa ka në të shabë? Ti dejtje i thef, të a që që ka the qafën, ja ka the dorën. Për atë me pas kujdes, me pas kujdes, me këto qështje. Për atë, që që, në këto dy rase që i përmendem, të regon qartë se edukata mirësilja len gjurëm të personi. Edukata e mirë len gjurë, po për fatë keqe dhe edukata e keqe len njëjtë në ko. Pashtoj që e debin edukatën, e kuj e siddiqët, edukatën e Siddiqut radiallahu anhu, Ebu Bekir radiallahu anhu, që farë edukatët bëhë dhe ka pasë. E ka përcaktu pejgamberi s.a.s. me dini jo në momentin e smundjes ti, kur nuk mojtë ke me dalë me ofal namazin, e urdhëraj me dalë Ebu Bekir me ofal namazin. Erë një ditë pejgamberi s.a.s. pasi u bo ma mirë, ju afru u tërhek Siddiqu. U tërhek, edhe se pegambe së sënë, një jepi i sharet dhe mek, vazhdoje. Në fund, qka i tha Siddiku pegambe së sënë, ma kene jem bëgjili ibn i ebi kuhafe, anje të kadde me bejnë e dejë Rasulillah s.a.s. Tha nuk i të konë, tha, do të tëtë, nuk i të konë djallit e bi kuhafes, me dalë para pegambe së sënë, që farë do këtë,
صد زمانين تان شو شرط نك بفلاس جامين تان الحمد لله نك كم كتبر لين بفلاس برجسين جاينا مسلمان نسي ما بي جان ميز وانا ودي بنت يوم دب من جس بريس المدالي ما بتفهم من جس بريت هذا تان كذا ولا برا الله بريت ساي نير أي هو جداش تيجي كاش برضو يقوم بداش تيجي كابري جام تيسي كذا ولا مسمار يروش كتو نك كمان غريمي كوش بدل أتيو برجسي اما شيشه دوكاتن ابو بكر رضي الله عنه برات مسلمان تي بار يفشن رانسي سي چشيا برات اش ني مسيله شي علماء تا كان پرمند تاش بدو ما اور ده پرمند اوتوري ليبريت ادن در ليد مني حديث حديث ان اجد عبد القيس فت ادوكاتا اش نيري چ ليند متا apo njeriu shkon të e përvecuat apo merën e përmison vetën këtë qështje. Pegamberi sallam në deti tha le eshgji Abdul Qais inne fike khalletejni ju hibbuhum Allahu el hilmu wal anatu. I tha pegamberi sallam le eshgji Abdul Qais tha ti ki dy cilësi dy vyrtyte dy të mira që i dan Allahu edhe dërgumi ti. Tha ti e para je i matëm, ki urtësi, nuk ngutë, je i matëm. Urtësi, i urtë. Pastaj tha, cilësia e dytë, tha ti ki durim në çështje, je i durushëm. Nuk i merr sendet me axhele, me nguti, i merr sendet kalaldale. Atëherë kjo ja kthej, tha, ja Rasulallah, أنا أتخلق بهما أم الله جبلني عليهما ف كتو دو تلسي شي مي برمان شي كان تميات ايون اتو شي وني كونفيتو فات ابو يون شي زوتي مكا كريو متو ف بل الله جبلك عليهما ف زوتي فاتي كا يبتي كتو تيات شو شتاكي صعبة شو شنو صعبة الحمد لله الذي جبلني على خلتين يحب على خلتين يحبهم الله ورسوله صاف على دريمة تاكوفشن الله شمي كايب دو تلسي تسلس أتو تلسي دون الله وذكوش لدرق ميتي بكتو لموت كان ثون كيو كون پیغمبر صلى الله عليه وسلم كور كفول بركت برسان تبرفشن أمون ده تنيري mos edukatën me këthin edukat, po. Kua e në argumentet, ndikaj arëgjëm argumentet tash për këtë qështje. Pegambes ose thot, inë lë ilmu bit të allumi, wal hilmu bit të hallum, wa men jetë harra lë khajra, ju tahu, wa men jetë wakka shërra, ju wakkahu. Thot pegambes ose lëm, dia, dituria, arihet qka me studim. Ato më bëni dishëm, du të me studiu, du të me mësu, du të më ullë, me i thykomt, me shku të njerës të dijes, me mësu dijen. Qështu mësu e dija, si ven dija kur kujtu ndajt. Tu ndajt, s'ka me të ardhë dija. Dija i ka ardhë, kujvesh, i ka ardhë Muhammed Mustafa s.a.s. Mbas vdekjes ti, Gjebraili a.s. me ka krybo shpallës i prukur kuj. Atër shpallën du të me kërku. Dhe thot, dija, thot pejgamberi s.a.s. arjet duke mësuar. Maturia, e maturia atë duke praktikuar. Provoja e bën njeri më koni matu. Provoja njetë. Pasaj thot, kush e lypë thot, kush e kërkon khajrin, khajri jepet. Kush e kërkon khajrin, khajri jepet, e aj që e synon në shejrin, bjen shërë. Sa e fjallë, vallaj fjallë e bukur. Fred, dhe tri fjallë. Dituria, mësohët duke studiuar, maturia duke u praktikuar, kush e kërkon khajrin, khajri jepet, kush e kërkon shejrin, bjen shërë. Pasaj, thot autori libri, si kurse kishë me qenë, morali i mirë, edukata, që janë cilësi të cilat që robi veç me to, do më thonë, kryohet me to, nuk arihet njeriu me përmisuhet vetën e vetë, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ishë urdhun Kur'an që ne
ta përmirësojmë vetë vetën, ta pastrojmë vetë vetën. Allahu çka thot në Kur'an, qad aflaha men tazakka, qad aflaha men tazakka wa qad khaba men dassaha. Thot Allahu te baraka wa taala, vërtet ka shpëtuar ai që e pastron vetë vetën e tij, ka shpëtuar, ndërsa thot ka dështuar ai që e pastroi vetë vetën e vet. Do vëllë njeriu mundet me e përmisu, me e përmisu vetën. Parat Allah thot, ja e juha ledhina amanu, ku anfusakum, wa ehlikum nara, o ju që keni besu, ruajni vetën, dhe familjet e juja pizjarë mi gjehnemit. Piksaj kanë ziru le matë, piktia jeti, ka thonë se edukata e keqë qka është, o shkak me quko, në gjehnem, edukata e mirë, me të rujt pi gjehnemit e me hyko, me hy në gjennet. Për atë që shë hadithin e Ebu Musa al-Ash'ari, para kësaj, qërë Alija radiallahu anhu, qëfar fjallet bukur e ka thonë. Alija radiallahu anhu thot, allimu anfusekum wa ahlikum ul-khajra, wa eddibuhum. Thot, ka thonë Alija, mësoja një familjes, mësoja një falem një vetë vetën, edhe familjen e juj me konë gjithëher pjesë e khajrit. Edhe edukojni ata. Eduko vetën, edhe eduko familjen. Përgjësia edukatës, a e keni, a e një të e pa pasoja që po në vinë si mos, pa, si mos rezultati edukatës. Pasoja që në të i vujtë si shëqëri, krejtë, jonë, isharete se kjo shëqëri ka probleme me edukatë. Pegamberi s.a.s. qërë që shë kanë zitë sahabët e pegamberi s.a.s. i kanë zitë. A në ebi Musa al-Ash'ari radiallahu anhu, kalë, kalë Rasulullah s.a.s. ejjuma rëgjulin, kanët indahu walidetun, faallemaha, فأحسن تعليمها وأدبها فأحسن تأديبها وتزوجها فله أجران. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çdo kush nga ju që e ka një robreshti, thot e mëson ato, e edukon ato, e mëson në formën më të mirë, e edukon në formën më të mirë. Pastaj thot, nëse e marton, thot i ka dy sevape. Për çfarë sevape folto? E parë, sevapi i parë çka është? Pse e ka mësu, e ka eduku. Sevapi i dytë që e ka martu. I ka nxit. I ka nxit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për atë çka Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, anhuma qal, çka thot ibn Umar, wallahi kena ata që kanë evlad, kanë fëmijë. Allah e ladhim, këto fjallë du të me i marrë vesh, mirë me i marrë vesh, se kemë përsisi për balë të në. Shqabë të lajmë në Omeri që thëtë, eddib ibnëke, fe inneke mes'ulun anhu, edukaj e thëtë fëmin të ndë. Edukaj fëmit tu. Edukaj e vladin të ndë. Se ti ki përgjësi për ta. Ki mu pytë për Allah, thëtë, ma dhe eddeb të ho. O me dhe allem të hu, me qka e ki eduku, me qka e ki mësu, ki përgjësi. Allahu thot në Kur'an, o kifuhum innehum mes ulun, ndalini se kena, këta ju në përgjët, sa kam pas përgjësi në dunjo, ki mu pyt. Pasaj që thot, wa hua mes ulun, an birrike, an birrike, ajo është tani përgjëz, me të respektu ty, edhe me të ndëgju ty. Parat, shqe kjo shumë është e bukur, e kam pyt një ditë për i ditëve, realisht e kanë ndëgju, thotë Said ibn Mansur, haddethën a Hazem, kale se mi'tu l-Hasen, e kom di, thotë Hasan el-Basrin. Thotë e kom di Hasan el-Basrin, wa se e lehu këthir ibn Ziyad, po ka zëtë ashtë edhe kush e ka pyt, i ka thonë o hoxha, fjala Allahu që thot Allahu në Kur'an, Rabbana, heblana, min ezuajina, wa dhurrijetina, kurreta ajun. Thot o Zotin, thot Allahu, Zotin, në bën që t'jemi të gëzuar me punën e grave, grave tona dhe pasazve tonë. I ka thonë, kjo kënaqësi, gëzimi, me gratë dhe me vlatë, a është në dynja në akhiret? Ka thonë, ja, vallaj, ka thonë në dynja. A, që shfarë fjali, ka thonë këto,
Allah që kjo, qa që kjo pasuria, kuj Allah ja ka epë që to që kjo i pasur? Nuk i pasur e që ka pare. Se zëbonin ta njën të pasur atave që kanë, mani. Ja, mani. Ja, ja, që kjo pasuria vërtet. Qa, nëse dhe me di që ka pasuria vërtet që kjo është. Ka thonë, Wallahi, en juri Allahu l'abde, min zaujatihi, o min akhihi, o min hamimihi, taatullah, me pathët, robi, mi u dhuru prej Allahut subhanahu wa ta'ala, që me e pa gru në vetë, me e pa vlau në vetë, me e pa të afërmit e ti, të ju nënshëru Allahut subhanahu wa ta'ala, që kjo është pasuria me e madhe në dunja. Ska pasuria me e madhe. Pasuria me e madhe është me e pa familjen tënde, me i pa të nënshëru ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, rrethin tënd me i pas nënshëru ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, që kjo pasuria me e madhe. Kjo është pasuria me e madhe që ska pare, pare ska që e pagun këto. Me i pa e vlad, me i pa grun, me i pa vlasdit, motrat, shokt, rethin, farefisin, me i pa të nëshru ndaj Allah, që ka pasuria me e madhe është atëm. Kjo pasuria me e madhe. Kapitulli i radhës, që me dhe me këta edhe e përfundojmë, është të ihtimamu selefi, ihtimamu selefu salih, bil edab, rëndësin që ja kanë jepë muslimant e partë hershëm, të mirë, edukatës, edebit. Për atë, në kanë jepë shumë sinjale që i kanë jepë rëndësi kësaj qështje. E para është hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që këtë hadith kem nevojë vallahi si popull, si musliman, e gjithë popullën me punu me ta. Tash kur të përmendi, me njëherë kam u ndërlidh, kjo ka derën, në dersët si mbojmë me ngjarje. Nëse la lidhë ngjarjet me dersët, me temat tona, alhamdulillah. Ama, kjo lidhët me ngjarjet që ka po në ndodhin që thash ma heret kena krizë të edukatës, jeni ju gjithë dëshmitarë. Gjithë jeni dëshmitarë që është të ndodhë. Dhe gjaj e hadithin edhe e kupton shumë mirë për çka është fjala. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është distancu. Është distancu për këtyre personave. Kush janë këta? Thotë lejse minna men lem yajil kabirana. Nuk ka pej neve ai që e nuk e respekton se respekton të vjetërin. Wa yarham saghirana, edhe nuk e mëshiron kan të voglin. Wa ya'rif li alimina haqqahu. Edhe nuk ka din hakun e mësusit dietarit. Nuk ka din hakun e tij. E po të ndodhi sonte. Para pak orëve. U tmeru e tër Kosova mos thon me marr gjithë besoj me thon se janë tmeru gjithë shqip falsat. Pe i veprimit që një vajzë të re në një shtëpit mushuarve e po të ato veç shtaza bëna shtapëton. Nuk mundet me bo një njeri normal me bo asë gjeste. A përshë sa ka nevoj këj popull me punu me fjale në Allahot dhe me fjale në pejgamberi s.a.s. Allahil adhim kanë me kërku plëtë rrugë. Plëtë rukë kanë me i lypë, ama kur rëhatis kanë me gjithë deri sa nuk i këthejnë librit Allahot dhe sunet i pejgamberi s.a.s. Wallahi kjo e shkret, po thonë, kjo e shkret, si kurse të kesh dit këtë hadith pejgamberi s.a.s. nuk ish me e godit atë shkret, nuk ish me e godit ato, e rëndon këto dhe ma shumë, thanë se është nana e një dëshmori, një luftetari që ka luftu, për qëtë liri që sot në egzojmë. A qështu në ndërohën njerës si kanë sakrifiku? A qështu në dhëtë me i trajtu ata? Allahil adhima, o tënë. Pasha Allahon, unë për vetë ju thëmë sinqerisht, së më isha me këshyra, o tënë. Allahi billahi, o tënë. E kom këshyrë pak e kom dalë me nësë, së më isha me përbalu. Allahi sa më do ke që pjehin në nësë temë, pjehin. Pasha Allahon që është një, o tënë. Allah e që ka zemërën në shpirtin e ti, Allah i doke si mjare nanën mjare, i doke si mjare gjyshën e vetë. Pasha madhinë e Zotit,
Thush, ja, Rabbi, ka, ka shkon ky popull. Ka tu ik, a thu val, e unë e pelu zotin për i kësaj shtepije, për i shtepive të Allah, subhanahu wa ta'ala, mos me qenë pjesa tjetër e popullit kështu. I shola tjetë nuk jonë qështu. A pse ky popull ka nevoj mi u këthy Kur'anit, edhe sunetit për i gamesh osel, po dhe Allah i shumë ka nevoj, se si kurse kjo kish me ledzu Kur'anin, kish me ledzu fjallën Allahut, ku thot Allahut e barëk e vatala, e le e dhun në ulej, i ka enë hum me bërëthun, a nuk mendojnë ta se kanë murin gjallë para Allahut. Li jaumin adhim, një ditë madhe, jaume e kumun nësul i Rabbil Alemin, atë ditë kur kanë me dalë njës para Allahut, me e plogari, kish me ndëgju fjallën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ku thot, e dhulmu dhulumat jaume lë kiyame, pa drejtësia, zulumi, është ersim ditën e kiametit. Po zulumi me dorë, zulumi me fjallë është ersirë. Po me dëmtu dikon, a me ndonë që kalana e letë, jo të epin një 30 ditë para burgim, o 300 ditë të epi para burgim, a e vallaj billaj ka me e blogari para Allah, subhanu wa ta'ala. Vallaj billaj të Allah, edhe nëse nuk pendohet, nuk i kthehet Allahut, edhe nuk shkon shpejt, mi apudh durt, mi apudh durt asaj nona, avdon. E me i thonë, ba me halalon në eme, se kom nga bu me ty. E mu pendu të zoti, e mu këthy në barë, ku për ta. Ama, unë i thamë, sinqerisht, ky milet, vëllaj, ky milet ka nevoj me punu me dinin Allah, subhanu wa ta'ala. Pa ju këthy Kur'anit, pa ju këthy sunetit, pega me sasër, nuk ka shpëtim, vëllaj, billaj, s'ka shpëtim, kanë me kërku shpëtimin, veç kanë me hi mafjel dhe mafjel të tërka, dhe i sa nuk ju këthejnë librit zotit dhe sunetit, pega me sasër. Rasin ma të bukur konkret me këto, e të ragan, drejtësinë e dinit islam, rasti kuj, Omer ibn al-Khattabit radiallahu anhu. Omer ibn al-Khattabi e ka qunë një prej sahabeve me qenë governator udhëheqësi Egjiptit. E dini kush ka qenë kona Omerit governator Egjiptit? Një sahabe i madhë konë. Amr ibn al-Asi. A di kush konë Amr ibn al-As? Sahabe i madhë konë. Djali Amr ibn al-Asit ka dalë një ditë pej ditëve me një kiptas. Kiptasit janë vendas e Egjiptit. Kanë dalë me garu, kanë dalë me garu, me shka me kuaj, e ka kalu ki kiptasi, këta e ka kapi natë, e ka kapi karej. O shku ki kiptasi, o anë ku? Ta Omeri, radiallahu anhu, Omer ibn al-Khattab, radiallahu anhu, Omer! Omeri, o god! Nuk ka thonë Omeri, hajtë se kjo Amr ibn Asi, ja, ja, Omer! Edhe kanë ditë edhe qafirat, edhe qafirat e kanë ditë drejtësinë Omerit edhe kanë shku me lypë drejtësit o Omerit radiallahu anhu. I ka ardhë Omerit radiallahu anhu, ka thonë, ja, Omer, kom ardhë mu anku. Baba i këtë djallë, thotë, ma ka re djallin, djallin Amr ibn al-Asit. Qysh, pse, kështu, e ka thira Amr ibn al-Asit. Ka thonë, hajde, ka dhe mere djallin me veti. Ka thonë, Amri, ka thonë, djallit, mos ki po mërë diqka, po në thire, khalifja u të në thire. Kër janë ardhë, o që Omeri ka thonë, ja Amr, o Amr, ta shfarfaj i ka Amri. Djali vetë ka bo. Ka thonë, ja Amr, pej kushit nana i ka bo njerëz me e tu të lire, ju i bën e të robata. Amr i ka thonë. Jo, sahabët tjerë të të rështu, që farë gjuhu po përdor Omeri. Omeri ka pas një shtog. Ka thonë, a nuk din, thotë që djali jo të ka re, këtë kiptasin, ja ka jep, shtogën, ka thonë, rehe. Rehe Amr ibn al-As. Një që sahabë këthën. Ja, ka thënë, Amr i rehe mas pari. Tani këtë tjetërin. Drejtësi a Omeri dhe Allah anho. Ja, ka thënë, s'kom punën e me babën e vetë. Asaj për këtë e ka kape kare djallin e Amr ibn al-Asit mirë që aty për para. Kejtëve, midis me dinës pejga me sallem, edhe jënë këthi. Edhe ka thënë, edhe jo Allah i ka thënë, vesh shtrampë nëse të këshyrin. A petë vjen të unë këtu. Amr! Na kem nevoj për që si drejtësi e kem. E kjo drejtësi nuk vjen. Nuk vjen për prallave. Nuk vjen drejtësia për prallave. Nuk vjen drejtësia për i ligjeve që vetë njerëz dikaj bëha të ligje. Nuk vjen drejtësia. Drejtësia vjen për Rabbul Aleminit. E vetë me drejtësi në ftyrën e tokës që egzistan, edhe që duhet me qenë dritë, jetë, oksigen, që shdu shtuj, është drejtësia Allahu Subhanahu. Ska. Adilul Adilin është Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Libri tjo, libri ma i drejt. Ja konda dikuj, si ja konda dikuj. Pelqej dikuj, si pelqej dikuj. Kurani. Kurani është drejtësia me madhe. Njerëzimi
Mbajni në mend çka po i thot hoxha. Wallahi kjo nuk është propagandë. Se s'kem na nevojë mi bë propagandë. Propagandë vlerës, s'kem nevojë. Vlera vetë vlerë. Ama wallahi njerëzimi nuk ka më shpëtu pa ju kthy Kur'anit. Pa ju kthy librit Allahut. Njerëzimi e tash pe përkufizoj shqiptarët. Dashit mi u kthy. Krenarisë duhet mi u kthy librit Allah subhanahu wa taala. I vetmi libër e vetmja gjë që ka me qitë drejtësin tokë, është libri Allah dhe sëmëneti i pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Qatë shumë i kanë një për rëndësi se lefi edukatës dashurit e mi, sa që kanë shkru libra, dveçanta, kanë marë edhe libra, librat në enciklopedit e tëre, librat madhështor të tëne, e kanë shtim kapituj, pa folë, diçka për debin se kanë lonë. Sikur se rasti, tash i përmend autori i librit, atëre përmend, do më thonë, pejtëne ka që kanë shkru edhe libër të veçanë, sikur se kush është, Imamul Bukhari, rahimullah, që unë e kom pas qef, tash kader Allah, kështu ka caktu Allah subhanahu wa ta'ala, kem njësë këtë libër, apo ju përmëtoj, bi idhnillahi ta'ala, me emrin Allah subhanahu wa ta'ala, si të përfundojmë këtë libër, apo tonë, kem me fillu bi idhnillahi ta'ala me spjegu librin Edebul Mufred. Është enciklopedia e etikës pejgamberike. Qështu e kam përkthy, është edhe në gjuhën Shqipe. Enciklopedia e etikës pejgamberike. Është Edebul Mufred. Wallahi l'adhim, libër më të këjshëm, s'ka hiq. Unë, alhamdulillah, kom pas fatin me hoxhën tem, Enis Tahir, Allahu e rujtë, në Medinë e pejgamber sallallam. Atë halava është s'kom pas fatin me përfundu krejt. Po e kem pas një herë në javë me shku te hoxha dhe me ndëgu pikë librit. Knaqet një herë kur lexon hadithe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Allai nuk ka pasha Allahun që është një. Po betona në Allah subhanahu wa taala. Gjëja më e bukur në këtë dynjë është me ndëgju wahjein. A di çka është wahjein? Kush e din çka është wahjein? Kom e jap një libër që përmban shpalljen të krejt. Ha? Dy shpallje, cilat janë? Kurani edhe sunneti. Kurani edhe sunneti. Wallahi nuk kanë dynja. Gjama me vlerë e ma të bukur se me ndi qka ka ardhë për i shpallje, s'pe kuj, për e Allah. A ka bërë ma bukur se me ndëgju që ka thonë Allah? Na lodhëm ka lera, a da ka thonë minot djetari, o pe alare se alajni që thonë, e të sërjan të kanë një fjallë të bukur dhejnë, e përdorin popullor që shpesh dhejnë, alare se alajni për mbi syje, për mbi krya, pëtanë. Për mbi krye, për mbi sy. Ha, fjala pejgamberi sa sallam. A ka për sen matë bukur, abdan. Allah i s'ka sen matë bukur se fjala Allah dhe se fjala pejgamberi sa sallam. O, Zot, na bëjë me jetu me këto dy burime, këto e burime të Kur'an, e dinit islam. Me jetu me Kur'an edhe me jetu me sunnet. Allah i kënaqet për ati që muslimant e partë hershëm, ati që farë dashnije kanë pas për hadithin e pejgamberi sa sallam. Sa që edhe dhim bjetë i kanë haru, si kanë di. E dhe një rasin më malikit, ka orë, e ka kafshua krepit, disa e ka kafshua. Edhe se ka ndalë fjallën e pejgamberi s.a.s. Allah, nësë Allah të ka bo nasib me ndëgju fjallën e pejgamberi s.a.s. Pasha Allahun, ja vlen pasurin me e, pasuri pare me shku me ndëgju. E lemë që në zemonin tonë që ka u bo, pa pare ki ke, që li kia pëta. Vesh, du të me marë trupin tonë të bukur me që pej vendit ku e kia dhe marë, alhamdulillah dhe gjamit kushtet mirë, nëzet, po kushtet mirë, okay, një sahat e ndëgjan një ders, e mësën një hadith pejgamberi s.a.s. Nëse kur delë para Allah subhanahu wa ta'ala, qka? Krenohësh me ta. Allah i ladhim, se kom pas njëtë me përmen, po, pësonte një grupi të haxalarve, një pjo haxalarve, gjithës është hoxha enes, e postoj një video të vogël, një hoxhës në Arabinë Saudite, i thëshin gjemat, e të përshku në pak pejgamberi sa sëllëm. Allah i veshme folë qësh o do, kënaqet besimtari. Veshme ndi, qësh o do, kënaqet shabdan. E lema me bo me ndi fjallët e ti kur ka folaj sallallahu sëllëm. Qësh e ka përshkru Aisha radiallahu anha, ju ka thonë bashkë kohanekve të saj Aisha, ka thonë pejgamberi sa sëllëm, nuk po folë qësh po folë njo. Fjallët, kër i ka ligjeru, s'po foqë, s'po falë njo. Fjallët e ti, thëtë kanë, kemujtë, shkrojnë për shkrojnë, me i numru. Qa që bukur ka folë, sallallahu alaihi wasallam.
Kur ka folë që ata kanë orë plët hadithe, thot, na porositi pejgamberi s.a.s. Na orën që atën zemrat, na lëtun sytë. Kjo, mishkatën në buhe, edhe vallahi, të kipa kur e ndigon ka njerë ndoni hoxhë, Po ju qikon dhe i vlera i hoqa, jo, a di kushe vlerën hoqës, vlerën e për hoqës fjala pejgamberi s.a.s. E ki pasit kalzat një hoqë, shumë hadithet pejgamberi s.a.s. Kënaqës me, se kalzat fjalt e kujt të rësullit a.s. Na e na privu, me pas e kena pa, e ka pas një gjybe pejgamberi s.a.s. Një gjybe të kuqe që e kanë pru pjeminit. Thot një pisa habeve, Kërkom pa, thot, të veshëm me ta, thot, që është bukër i rëkja ju gjybe, sallallahu alaihi wasallam, edhe i bëjke ftyra, nori i bëjke. Të e këpa njeri kur veshë diska të dhez, i delën pa ftyra ti, edhe i delën nuri ti, besimtari ka nur në ftyrën ti. Tha, wallahi, tha, ahla min el kamer, ma i bukër tha, pasha zole dhe, ma e bukër se hana, e këpa hana 15 që kur delë sa e bukër, ftyra ti edhe ma e bukër ka qenë, sallallahu alaihi wasallam. Kër e kanë pa të hecë, të hecërit ja u kakoj tjerëve, Hasan ibn Thabit, atë një rasin e, unë e kom përmend kush ka qenë në gjëmo kem njësë me një pjesë sërit ligjeratave për jeqëkrimin e pejgamberit s.a.s. Thot përmendit kjo pjesës të bukur të historisti s.a.s. Thot atal Kurejsh Hasan ibn Thabit, i kanë jetë Kurejsh Hasan ibn Thabit i kanë jetë pare, i kanë thonë del edhe Atako, solmoje Muhammedin a.s. Shaja ato. Thot Hasan ibn Thabit se kësha po kur, thot Muhammedin a.s. Edhe në hypë mi kodrën së tha. Pe këshyri të ardhë me ble, pe këshyri që shpo hec, që shpo ndalet me njerë, që shpo fol, që tani mi atë qëndis kanë, po e zinë për me shajt, se për zia konë shume, e fuqishme në atë kodë, në kodë sonë, që të kështë dimë për në kodë të tanë, më zëma kështë, thot njerës, jonë lërga o tanë. Ama ata që jonë pak ma fejla, poezia është kush bërveshën ta, ajtë që thojnë ti palon teshat edhe s'tilen mundrydhë. Këtë teshat ti palon s'tilen mundrydhë, ja që selamin. Thotë Hasan ibn Thabit kur kom hypë, Hasan ibn Thabit ka qenë kush poeti pejgamberi s.a.s. Tani është bokuj, poeti pejgamberi s.a.s. Tani e ka lavdru pejgamberi s.a.s. me poezi. E një për poezive ti të bukra është kjo moment, Thot ka hypë mbi kodrën Safa peshethët. Thot lemma ra ejtuhu, thot kër e poshë, thot pejgamberi s.a.s. E kom qitë, thot, shuplaken e dorës ku? Në sy. Pse? Thot ju më tutë që pej nurit që del ke pi trupit ti, mos pa mi merë sy të nuri. Në pik ditës. Ditën me i bodi ku i ftyra nura, e dini sekretin, Sekreti që ka është ditën pëse ju bëmë besimtarëve ftyra nërë. Sa ata e falin namazin e natës. Kjo veqërije, atyne që e falin namazin e natës, Zotin abuf për tjene Europi. Pse? Se kur bjen ersire e natës, ndalen kejt dritat, ata qohën me madhru Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu si shpagim për këta, ditën e bënë. Në qënë ditë, me bënë nërë që kjo është ajo. Kjo është ajo, e veçanta. Parat, kërë kanë përshkru Rasulin sallallahu alaihi wasallam, kanë thonë, khulikte mubarrian, min kulli aibin. Thot, i kriju, po asni të metë. I kriju, me po asni të metë. Khulikte ka enneke, Kolekte, thot je kriju ti, thot si kurse me pa kriju vetë vetën. Adi njeri kur vetën qka, donë matë mirën, apo, matë përsosmen. Kolekte mu berri anë min kulli ajbin. Kolekte ka enne këtë shau. Je kriju si kurse me pa dash vetë. Sallallahu aleyhi wa sallam. Allah i ladhimo sharaf për neve që jem ëmmeti tina. Pasha Allahun. E si do mësë në këtë zeman kur njerëzë ju kanë hukë modelet. Njerëzë ti kanë hukë modelet këtë ku. Ti me pas modelë Rasulin sallallahu alaihi wasallam, vallahi kjo sharaf, kjo është nderë për ty. Nuk ka nderë më të madhë se me qenë modeli jëtë Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam. O Zot, na bë më urinxhon grupin e ti, o Zot, na bë më urinxhon grupin e ti, na bë më shoqëru me ton Firdausul Ala. Do thotë se lefi
kanë shkru, i kanë jaj përëndësi, sa që në enciklopedit e tëre, i kanë përmend qështjet e Edepit. Pastaj kanë shkru vlibrat veçanë, si kurse Imam Bukhariu që thamë, Edebul Mufred, e pastaj Khatibul Baghdadi, e Ibn Gjema'a, që e ka tëdhkëra të sami, o lë mutekellim fi edeb il alim, o lë mutaallim, o është libar i bukur. Këto e në këtë libra që, kër i lezën njeri, shkrihet me të vabëton. Shkrihet kërit. E kështu me radhë, e kështu me radhë. Për atë, edhe për këtë, edhe një porosi me këto, po du me e përmbyu se, me të vërtet kena krizën qëto. Qëto që du me ledzu që ta shqyto reshta, kështë pas dëshirë këto reshta, mi a dritu gjdo prindi, gjdo muslimani që ka evlad, që Allahu e ka furnizu me evlad, ka fmi, mos harat qka e përmenda më përpara fjallën që e përmendem, fjallën e kuj e Abdullah ibn Omerit, që tha edukoje fmin tonë se ti ki, qka? Përgjithsi për valti. Që shka thot autori librit? Thot kane të edibu lë euladi, vazifetu të khasusia, ju bashur hal e mu të ahilun e mili leha. Thot edukatën e fëmive, se lefi për bol edukatës, për mi eduku fëmit e tëre, o konë pun që jonë marë njerës dveçantë thirur me këtë punë. Po dube për këthi. Kam pas me i tepe o vlazit e mi. Me i tepe bre, ati që kam me i tepe? Me i tepe o me pruf minë gjamit e hoxha me mësu. Kuna në zevonin tonë, mbytëm të ju thonë muslimame. Edhe sonë të dojmë ju thonë për bol, këfaj kamere, inshallah o tala, edhe kem me postu këta. Thirje, o ju musliman, o ju që e tonë në qytetin e pejes. Edhe jash pejes, ku shka mu që pruja mëre, pruja për djallin në gjami, pruja qike në gjami. Pruje me mësu, asë po dojmë pare për teje, kur gjobre dhe në senatur këllë për teje. Pruje vese ki përgjithsi ki. Wallahi ki përgjithsi për Allah subhanu wa ta'ala. Wallahi kemë u pytë për Allah subhanu wa ta'ala. Pasha Allah në që është një kemë u pytë për Allah të nesër, Allah ka me të pytë që ki bo me evlat tu. Pse se ke qu evladin në gjami? Pse se ke pru në gjami? Pse? Pse se ke mësu Kur'anin? Pse se ke mësu sunnetin e pejgamberi s.a.s. Kemë u pytë? Derset, ligjeratat, edhe këtu hynë kjo, kush i ka fëmit, që i ka në bo vjetë, i ka 9 vjetë, 10, janë isme marrë vesh, mere me vetin ndërës minë, mere me vetin ndërës, Abdullah ibn Omeri u shku ndërës, e Omeri rrë, e ka marrë Abdullah ibn Omeri me vetin, e ka marrë, a e ti një rastin e, kur ka pyt pejgamberi s.a.s. për rastin e Hurmes, s'ka ditë kur kush mu përgjigjë Omerit, ka thonë Abdullah ibn Omeri, ka thonë babë, mërë mbare, unë e di ka është hurma. Ka thonë pse s'fole, babë, të kishe foli, isha di krenarë para krejtëve. Fmi të dashurit e mi, mi afton për si nesë në ditën e kiametit, dashurit e mi, Allah subhanu wa ta'ala, ati prindi, a i prind që ja ka mundësu, apo ja ka mësu, fëmijës vetë, e ka shu fëmijën e vetë me mësu Kur'anin, edhe o po fëmija i ti hafizi Kur'anit, nesë në ditën e kiametit, nanës edhe babes, i pruhet dhe të thot, i pruhet nga një karig, i qitet fotelja e mbretërve, si kërsa dhe mbretërve, e i qitet korora. Thoj një arabi, për çka kjo kunora? Thot kjo kunora që ja ke mësu e vladit, hefzin e Kur'anit. Pruje në gjami, Allah vjam. Allah e hoqë për këna të lashe. Allah hoqë fëmija. Pruje në gjami. Ditë mësot a i tukon i vogël marë në gjami. E kër vjen në gjami, e mësën se du të madhuru Allahun, e mësën ajetin vë qada rabbu ke ella e ta abudu illa eja vë bil walidejni ihsana. Allah e ka bo farz madhuru Allahun, e me prind musil mirë. Ka musil mirë me ty. Ki me fitu tani piti qka që shtë Abdullah ibn Omeri, që edhe njerë po du me lezu tekstualisht fjallën e Abdullah ibn Omeri, dhe me këto po du me mbyllë. Ka thonë, edib ibnëke, edukaje djalin tëndë, fe inëke mes'ulun anhu ti e përgjecë për ta, në qka je të eduku,
edhe çka je të mësu, dhe ai është për gjecë për balë të e, atërë me të respektu. Tash, mëskaj o vlavi jam avton, mëskaj me thonë, valaj hoqë së kam ndigojnë, valaj hoqë më ka hup autoritetin shpe, po të ka hup autoritetin se ti në vaks këtë dash me pas autoritet, kura ju koni vogës këtë dash me eduku, kura ju koni vogës këtë dash me mësu, s'ke dash me mësu, nuk ke dash me mësu Kur'anin, nuk ke dash me mësu Elhamin, e ka mësu atë tjetërën tash. E ki po, e qëtën TikTok, të e shajtën menon, të e shajtë menon babën e vetë, edhe ky, gati kështu e thonë një fjallë, avdon, se këti qështu të të mi pas pethama, avdon, se qëfar emni meritan, unë e di një emën që du të mi auqit të ne. E qëtën TikTok, e në Facebook, e në hamam, e ku ta di une, e qëtë të e shajtë menon, ja Allah, edhe kesh. Qa për të një pikti e vladit? Qa për të kërë të rritet? Një shvi që pësot me nëshajt babën e vetë tukon i vogël, po pre që ka me respektu kërë të rritet ta? Allah i ladhim, pasha Allahun që është një, apet po rikëthejnë dhe po thëmë, nëse mendjen driturit, njerës e meqen, ata që kanë drit në tru kanë, jo që si që veç hajnë, bukë këshyrin vesh me hongër e me pi e me flejt. Këtas, kësaj si thoi njët, po flasë për njerës që kanë mend në kryqë, Allah ja kanë drit mendjet e tyre, nëse shta nuk qohen me i kabë që thojmë qka, dizginat të ndorë, ku për në jopë. Kjo që kanë atërështoj sonte, kur gjohë sosh që aki me pon, bon vakim bas 5 viteve, e bas 10 viteve nëse kena vimër. Po, pelus Allahun me emrat e ti të bukur dhe të sitë e ti të bërsosura që Allah subhanahu wa ta'ala me na udhëzu, me na stolis me moral të mirë, me na bo, me na ep edukat të mirë, me na bo për atyne që kem edukat të mirë edhe i dhurojmë edukat të mirë tjerëve dhe i edukojmë fëmijët tonë në frymën e Kur'anit dhe të sunnetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ma bani halal atu ka kem qëllu për mirësive të zotit, ku kem gabuar për meje dhe shejtanit, wa akhiru da'wana, anil hamdu lillahi rabbil alamin, wa sallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala at-tayyibin at-tahirin.